E dëgjove çfarë tha çata na gatosh në gjithë mirë na. Po po pse më di që ndonë? Ha vore të vesh. Po je ti ta. Prit sa ç'është ti? Ha më lura mo mami, foli kshu në dorë. Mbaj edhe dorë dhe foli kshu. Nani po vjen aty. Ina. Mraft pika mami.